Përshëndetje miqtë të Ora e Tiranës, ja ku vim edhe sot për t'ju përcjell një episod shumë frymëzues, e në fakt e them këtë pasi do të flasim sot për sportin. E kur flitet për sportin, ka gjithmonë gjëra të bukura, interesante, frymëzuese, aventuriere e jo vetëm. Do të jemi sot me Arbër Sulstarovë. Në fakt e kemi njohur si një ndër personazhet e Big Brother VIP 1, i cili pati një rrugëtim të shkurtër, ama jo pak të komentuar pasi arriti të spikas për talentin dhe profesionalizmin e tij në sportin e tenisit. Do ta takojmë tani Arbrin, i cili është pikërisht duke ushtruar sportin e tij, e do të bëjmë një bisedë më të gjerë e më të gjatë sa i përket sportit të tenisit, atij vetë, familjes edhe Tiranës, kështu që na ndiqni. Arbër, përshëndetje. Të prezantova që në nisje të programit si një ndër tenistët më të talentuar në Shqipëri. Do të flasim pak sot në Ora e Tiranës se si ka lindur pasioni yt për tenisin, por edhe sa e lehtë apo e vështirë është ta ushtrosh këtë profesion në vendin tonë. Megjithatë, nga t'ja nisim? T'ja nisim nga fillimet, se si lindi pasioni yt për tenisin? Nga pasioni mund t'ja nisim. Tani, duke qenë se tenisi është një sport që nis që herët, duhet nisur që 5-6 vjeç. Unë kam pas fatin e keq, le të themi, që ta nis më vonë, 12-13 vjeç. Por duke qenë se jam marrë me sportet tjera siç është basketbolli dhe futbolli nga 2 vjet, kjo e bëri më të thjesht kthimin në tenis. Por kuriozitet ndoshta të gjithë audiencës, pse tenisi duhet të nis që në moshën 5 vjeçare? Sepse është sport individual që ka të bëjë shumë me koordinimin. Dhe zhvillimi i koordinimit nis që në atë moshë. Dhe është ajo muscle memory, memoria e trupit, që fiksohet që në atë moshë, dhe e ti edhe në qofë se s'luan për 10 vjetë, le temi, po e ke nisur që në moshë të vogël 5-6 vjeç, trupi edhe truri i mban mend lëvizje dhe ka më të letë rikthimin. Okay, dhe mua ka bërë mirë, le temi, kjo 5-6 vjeç, një kushëri i babit që jeton në Itali, na tha që ta nisim tenisin, por e nisa me vllajin duke luajtur për qef, shtys nga babi te liçeni të fushat e vjetra të liçeni atyre. Po duke qenë i vogël i mban mend gjërat, pavarësisht se e lam dhe vazhduam sportet tjera dhe u rikthyen më vonë. Ti fillove të luash tenis me vllajin, pra si një aktivitet për të kaluar një kohë mirë edhe cilësore gjatë pushimeve tuaja, po kur tenisi u kthye në një pasion tënde? Atëherë, nga kushëriri që përmenda i babit, që si një sport elitar, sport aristokrat se quhej, që në Shqipëri ka filluar. Atë mbahet i till? Mbahet i till, duke qenë se të shtëpisë tanë, si çdo familje tjetër kanë qenë fiksuar të shkolla. Një sport që ishte i lidhur ngushtë dhe me shkollën, që ishte në stadin e mësimeve, le të themi ekselente, ishte tenisi. Dhe kjo erdhi duke u zhvilluar, duke luajtur për qef me babin dhe vllajin nga liçeni. U rikthyem në sportet tjera, futbolli që është më popullor dhe basketbolli. Kur i ndërpreva ato pastaj, ngecat e tenisi, po ngeca nga dashuria që kisha për tenisin, 13 vjeç, dhe pastaj filloi historia duke luajtur me trajnerin, duke ushtruar me lojtarë të tjerë dhe edhe me Murin, si trajneri më i mirë që është. Domethënë ishte thjesht vullneti që vazhdoi të bënte punën e tij edhe qefi dhe kënaqësia. Cili ishte momenti kur ti mendove që ky do të jetë profesioni im i së ardhmes? Me thënë të drejtën ka qenë histori pak qesharake për të argëtuar, le të themi, ka qenë me Arin, një mikun tim që luan tenis. Edhe ju më tha se e njini, ai ka qenë, le të themi, i droguar me tenis. Ka pasur fiksim tenisin gjithë jetën e vet. Dhe një herë mbaj mend që unë i kam thënë që unë nuk luaj me ty sot, kam qenë 15-16 vjeç, pa më dhënë lek. Koha është fiori për mua, nuk dua të luaj pa lek. Dhe ai më subvencionoi me një 2000 lekësh atëherë, 200 lekësh të reja. Dhe mendova që ka interesante, mund ta përdor këtë në të ardhmen, le të themi, duke ushtruar mirë, duke bërë trajneri mirë si një profesion që më jep dhe kënaqësi, po më jep dhe vlerë monetare. Patjetër, dhe të ardhura. Kanë qenë prindrit mbështetës kur ti pra vendose që të orientohesh drejt tenisit? Po. Tani mbështetja kryesore e prindërve është financimi. Mbështetja pastaj morale dhe shpirtërore, patjetër që vazhdoje si sport që ta kesh qef në lidhje me shkollën. Unë kam mbaruar ekonomikës dhe ekonomikësin e kam mbaruar pa tjetër që e kam pas që vetë, po me shtys edhe nga prindrit, sepse ata kam pas biografi të keqe dhe donin që fëmijët e tyre të vazhdonin shkollën e lartë dhe të ishin, le të themi,
në stadin që ata nuk mundën do të bënin prej komunizmi. Shkollën e vazhdova, por vazhdova dhe tenisin në të njëjtën kohë dhe mundova të bëj balancën. Në momentin që desha të thyej pak balancën me tenisin, aty lindin dy liftimet e brezave ndërmjet prindit dhe fëmijë. U mendoj që un jam i çik rebel nga kjo ana dhe luftua me fjalë se si do e vazhdoja, si jo, por që... E mi gjitha të ti në fund doshë atë që ishte pasioni dëshira jote dhe dëshuria për tenisin që t'ka siel këtu ku je, e ma të mundi e ishe prindit e të sot pa diskutim që janë krenarë për të. Po, janë krenarë për të. Po, a shë vështirë të angazhohesh me sportin e tenisit në Shqipëri, në një vend të vogël si Shqipëria, e shëndoshta kushtet janë të pamjaftueshme, edhe flasim edhe për shumë vite më përpara. Po, e vërtet, tani, është akoma më e vështirë për tenisin, siç e tha dhe ju. Aq më tepër që është një sport që nuk njihet shumë dhe vitet e fundit është bërë më shumë, është futur më shumë në mod, është kërkuar më shumë nga të rinj, nga prindrit, por që është e vështirë sepse ne nuk kemi pasur terrenet shumë të tenisit, nuk kemi pasur kampionate, nuk kemi pasur sponsora, nuk kemi pasur federatë në tur. Kështu që këto e bëjnë të vështirë që një prind ta sjellë fëmijën, sepse ku është perspektiva? Okej, mund ta sjellë vetëm për të luajtur për qejf, për të argëtuar si një sport argëtues, për të bërë profesional fëmia, është shumë e vështirë në Shqipëri, sepse gjithë këto hallkat lidhëse të tenisit, federata, klubet, sponsorat, kompanitë nuk kanë një lidhje konkrete me njëra tjetrën, pra nuk është uniteti i duhur, mendoj unë, pavarësisht se janë munduar disa shoqata, disa federata ta bëjnë këtë gjë apo disa kompani, por prap nuk është në nivelin e duhur dhe unë shpresoj dhe besoj që do rritet cilësia e kësaj gjë. Edhe ashtu besojmë dhe shpresojmë të gjithë. Arbër, deri në çfarë moshe mund të luash tenis? Pra di sikur ka një limit të moshës deri në moshën 40 vjeçare në mos gaboj apo? Mund të luash profesionalisht tenis deri në moshën 40-40 e pak, por tenis mund të luash edhe në nivel profesionist, po le të themi që kanë turnet specifik që janë turne mbi 40 vjeç, për shembull mbi 50 vjeç që marrin lojtar apo njerëz që janë mbi të kësaj kategorie, mbi këtë kategori. Kështu që mund të luajnë dhe 70 vjeçar, dhe 80 vjeçar, dhe është një nga sportet e vetëm që ti mund të luash vetëm me një partner. Një kundra një, edhe 80 vjeç dhe 90 vjeç. Kemi parë raste që kanë qenë 95 vjeç dhe kanë luajtur me njëri tjetrin. Limit moshën nuk ka aq më tepër që mirëqendja është gjithmonë në rritje. Nuk ka limit moshe dhe mund të luash. E mi shumë se jemi duke folur kështu për nga mosha dhe treta, do më duke përmendur që nuk ka një limit moshe sporti i tenisit, do doja të dija të rinjt edhe të veshlit, a janë të apasionuar pas tenisit, pa të tërë që jenë në kontakt të vazhdueshëm. E vërtet, tani, kur vim fëmijën në tenis, ose prindrit, unë i pyes dy pytje. Do të bëj tenisin për qef, apo do të bëj profesionalisht? Edhe energjit e mija të di ku di shpenzoj, se s'mund të silem njësoj me një fëmijë apo një person që do të vi për qef për të argëtuar, dhe një fëmijë që do të avancoj dhe do të bëhet profesionist në tenis. Kështu që kjo e fundit ka filluar të jetë më në rritje. Vitet e fundit, pra të jetë tenisi cilësor, që është me perspektivë, që prindrit të investojnë të fëmija, që e shohin si një aset për karakterin e tyre, për zhvillimin e karakterit, se në fund fundit mua më pëlqen diçka të në lidhje me tenisin që kanë zbulu dhe me vetën dhe shumë e vërtet, që në tenis ti këtë bësh me zgjedhje në gjdo sekund, kur gjuan kundrejt kundërshtarit, çdo kundërshtar ti e ke ndryshe, si njëhet. Ti sillesh njëhet me personat ndryshe. Dhe çdo moment, çdo sekond ti bën zgjedhje. Dhe atë zgjedhje ti në tenis e bën në të qintën e sekondë. Dhe truri reagon shumë shpejt. Po, është edhe një stërvitje shumë e mirë kjo. Është stërvitje fantastike për trurin, sepse zhvillon një pjesë të neuroneve mbrapa që vetëm sportet e raketave e bëjnë këtë gjë. Pra ti ke në dorë një raketë dhe duhet ta gjuash me raketën topin, që është koordinimi në hapësirë. Dhe ti atë top duhet bësh zgjedhje se ku do ta vendosësh, në cilën anë futesh, në cilën pjesë, çfarë strategjie, taktikisht si do jetë, mentaliteti kundërshtarit. Pra gjithë këto gjëra e bëjnë që ti jetë sport fizik dhe psikologjik dhe të zhvilloj karakterin e personit. Kështu që ajo reagimi në momentin është shumë i rëndësishëm, si në tenis, si në jetë.
bindur që ari britanik ka frumzuar edhe i ka nxitur kundrejt dëshirës për të shkuar të paktën një herë për dëshirë dhe për shef të ushtrojnë sportin e tenisit nëse nuk kanë mundur deri më tani. Vetëm duke folur kështu të vërtetat, por me një pasion të gjallë që ekziston ende. Sa vite u bë që ti luan tenis? Po unë u bë profesionalisht, që luaj u bë diku te 15-16 vite profesionalisht. Pastaj duke llogaritur edhe seancat për qef me babin dhe vllajin, shkon pak më shumë. Por që jemi këtu në një ambient të cilin ti vjen shpesh. Po, këtu vi çdo ditë, është pjesë e shoqatës tonë Green Tennis and Activities, që fal bashkisë kemi marrë prej disa vitesh dhe e menaxhojmë, ku kemi rreth 20-30 fëmijë për momentin, kemi të rritur që stërvis individualisht ashtu si dhe fëmijë. Mundohem të jemi sa më koherent dhe me fëmijët, sepse është një sport që është në rritje dhe shkojmë edhe në fushat e tjera për të dhënë tenis së bashku me partnerin që më ndihmon. Arbë, ka disa fusha tenisi në krye qytet, janë fusha tek liçeni, fusha të tjera pranë zonës ku ne ndodhemi. A janë një investim dinjitoz i bashkisë fushat e tenisit në Shqipëri, edhe ndoshta edhe fushat të tjera, si që janë ato të basketbolit apo të futbolit? Po. Tani, për investimin e bashkisë, ka edhe të mirat dhe të këqijat e veta, si në çdo gjë. Personalisht kam le të themi disa rezerva, po kam edhe disa avantazhe. Mua më ka ndihmuar në anën bashkisë, në anën e fushës që gjithmonë më është gjendur pranë kur kam pas nevojë. Për fushat e tjera, vetëm një rezervë është fusha te liçeni, që unë si tenis profesionist do doja që të ishte pak më mirë. Është fantastike jashtë, domethënë mund të jenë fushat më të bukura në Ballkan, që janë te liçeni, por brenda terreni mund të ishte pak më i mirë. Dhe besoj se do bëhet së shpejti. Pa diskutime dhe shpresojmë. Ndërkohë, Arbër, le të flasim pak për sportet e tua të tjera. Në kohën tënde të lirë, me miqtë e tua apo me partner, mund të luani tenis. Një sport tjetër që ti ushtron? Ne bëjmë shumë me një grup që kemi që bëjmë dhe tenis, bëjmë edhe snowboard, bëjmë edhe kitesurf. Kitesurf është një sport i ri, shumë i ri në Shqipëri, që ka disa vite që është me atë balonën që ti e ke të varur në bel dhe ke dhe një board, pra një dras që ti bën dhe surf, po bën dhe kërcime. Dhe ky është një sport që kemi bërë dy vitet e fundit që ti jep adrenalin. Unë me shoqërinë të paktën kemi duam që të bëjmë gjëra sa më jo monotone, risi, edhe mundohemi të shfrytëzojmë kohën për të bërë këto gjëra. Dhe një gjë tjetër që është sport për mua tani është zhvillimi i biznesit të ri që kam bërë, që është Allventure. Yes, është absolutisht një biznes në fakt shumë inovativ në Shqipëri edhe... Edhe biznesi një loj sporti është, kështu që... Pa tjetër, sepse të ushtrosh mendjen, qoftë edhe fizikun, të dyja këto janë sporte të kategorive të ndryshme. Së fundmi, ka hapur një biznes të ri, ka ndërtuar një kamper për gjithë ata që duan të përjetojnë këtë loj aventure, këtë loj turizmi përmes kamperit, edhe si po shkojnë gjithçka. Po, si që ta dhe ju, kamperi ka ardhur, po mos ishte tenisi, unë nuk do kisha bërë asgjë. Për këtë jam shumë i sigurt, sepse tenisi më ka bërë që të udhtoj me udhëtimet e shumta nëpër turne, për të përfaqësuar Shqipërinë, të shoh botën. Jo vetëm të ndërtoj karakterin tim, po dhe të shoh botën. Dhe ja falenderoj tenisit. Edhe se çfarë dua, edhe se çfarë është e domosdoshme. Kështu që unë me tenisin kam arritur të bëj fal Zotit dhe le të themi fal tenisit, të ndërtoj kontakte shumë të mira nëpërmjet tenisit, sepse luajnë njerëz që e kanë mundësinë edhe kanë pasion dhe e vlerësojnë. Dhe erdhi ideja e Allventure, që është kamperi, siç e tha dhe ju, është kamperi që kemi shndruar një Mercedes në nga fugon mallrash në kamper luksoz. Dhe dy vite e pak punë me të e bëri që ta nxjerrim në treg si kamperi i parë luksoz në Shqipëri për ta dhënë me qira për turistat. Dhe kjo ka ardhur, le të themi, duke bërë atë rezumen time nga letim gjithë udhëtimet, gjithë studimet e shkollës, gjithë studimet e tenisit, gjithë dy luftimet me prindrit, ka ardhur kjo çelja e kësaj fëmije. Një ide gjeniale dhe kështu, nëse bëjmë një retrospektiv të gjithë çfarë folëm edhe që nga fëmijëria jote, madje mendoj që prindrit e tu sot thonë, shqyrmore djalë,
Që shkove drejt tenisit asaj që ti doja? Po, edhe kjo prindër gjithmonë janë të paknaqur. Ë, e kanë gjithmonë nga. Kan gjithmonë atë, thonë me këmbë në tokë, mos u shpërndaj shumë. Shiko, nuk është ide gjeniale, është thjesht ide e vënë zbatim. Ne duhet të riskojmë. Këtë i them edhe shoqërisë që kemi, bëjmë muhabet shumë. Shiko, është një ide gjeniale në një kohë ku të gjithë duan të hapin biznes, një kafene apo një restorant, ti shkon edhe e kthen furgonin tënd apo të prindrive të tu të mallrave në një kamper edhe në një biznes të Mirfield, kështu që. E vërtet edhe kjo njeriu duhet të ndjekë atë natyrën që ka mendoj unë. Dhe kjo puna e furgonit, kur e mendova edhe me babin duke folur, ka ardhur sepse babi im ka pas biznes xhamash në fillim në Pogradec dhe ka pasur një furgon. Pak a shumë si të njëjtin furgon që kam marrë. Dhe te ai furgon unë me vllai flinim. Për qef kur iknim në Durrës dhe kam mbetur në subkonsciencë diçka e tillë, kështu që njeriu duhet të ndjekë natyrën e vet dhe duhet të rrezikojë në atë drejtim që ai ka. Nuk duhet të ketë, nëse ka prirje për diçka tjetër, duhet vazhdoj të ajo prirje. Po secili ka natyrën e vet dhe atë gjë duhet ta zhvilloj. Duhet të rrezikojmë aty. E vërtet. Arbër, edhe një ngacmim kështu për eksperiencën tënde në Big Brother VIP 1 do ta bëj. Pra, ke përjetuar një aventurë të shkurtër, por jo pak të komentuar. Si e kujton atë kohë? Sa të ka ndihmuar ty Big Brother? Tani, fakti që jemi këtu do të thotë që më ka ndihmuar bashkë. Dhe le të themi që e ka rritur punën time eksponencialisht. E ka rritur goxha edhe në tenis. Nuk është se unë nuk kam pasur punë më përpara. Kam pasur punë, po thjesht tani jam bërë më i njohur në fushën e tenisit. Për ata që nuk më njihin, sepse tenisi këtu funksionon me rekomandime. Thjesht tani edhe njerëzit që nuk më njohin e dinë që ekziston Arbri në fushën e tenisit. Por që Biku ka qenë eksperiencë fantastike me ndërën, e shkurtër, por më mirë e shkurtër dhe cilësore se sa e gjatë dhe jo cilësore. Me cilin nga banorët e dy brënda në banë ende miqësi? Me Ilir Shaqirin, e kam mik tani prej kohës edhe jemi me njëri tjetërin dhe në Tiranë dhe vizitojmë dhe një Itali, kështu që e mbajmë raportin cilësor, mendoj që kjo raporti pa interesa me shoqërinë, po thjesht një qarje halles ose një nder apo një fjalë, një zë i dëgjueshëm ndihmon në raportin tonë. Na vjen mirë që dëgjojmë këtë, ndërkohë Arbër, të falenderoj shumë për këtë bisedë. Ja dolëm që edhe pse në këto temperaturat e larta të muajit korrik, të realizojmë një intervistë shumë të këndshme, edhe që urojmë për gjithë ata që janë duke na dëgjuar të kemi dhënë mesazhe të mira. Ndërkohë, një pyetje të fundit për gjithë ata që janë të apasionuar pas tenisit, edhe ndoshta ende nuk ka nisur, nga duhet t'ja nisi dhe a mund të vinë për leksionet e Arbrit? Po, patjetër, mund të ikin te kushdo thjesht të vinë në tenis. Mua më pëlqen kur rritet komuniteti tenisit, sepse tani ne jemi sport individual, po unë dua, dëshira ime është ta fuqizoj tenisin në Shqipëri, që të nxjerrim një talent në botë, ta kemi edhe ne një. Kështu që çësia ime kundrejt këtij mesazhi është thjesht të vinë një herë në tenis, ta provojnë dhe pastaj ata që e kanë qejf ta vazhdojnë, të vuajnë një çik, të gjuajnë topin, se pa vuajtje nuk do ketë sukses, kështu që ta provojnë një herë, sidomos prindrit me fëmijët e tyre, ta kenë si një sport që ta provojnë. Për të balancuar jetën e shkollës me sportin. Faleminderit shumë Arbër, ishte një kënaqësi. Faleminderit ty dhe herës tjetër do luajmë në këtë nxehtësi korriku. Tenis që ta provojmë të vuajmë më shumë. Ishim këtu me Arbër Sulstarovën, një ndër tenistët më të talentuar në Shqipëri, ndërkohë që vetëm pas publicitetit do të vi Sardi me rubrikën e tij turistët. La vida del party pa' mí es esencial. Es que ese party es fenomenal.
Cuando tú bailas al bombo clap, la fibra en la disco nunca va a bajar. Yeah. La vida del party pa' mí es esencial. Es que ese party es fenomenal. Ay, bomba clap, baby, baby, bomba clap. Dime como ese cuerpo como si fuera candy. Es cara de flow y no tiene ni Fendi. La más buena en la familia viene mi baby Kylie. Pon tu nombre en mi silueta, llámame Andy. A lo flow, Toy Story. Y si me enamoro, baby, sorry. No es de PR, pero sabe que mi shorty. Përpara se shumë turistë të vizitojnë një vend, sigurisht që i referohen informacioneve nga interneti apo dhe burimeve të ndryshme që mund të gjejnë online apo edhe fjalëve dhe review-ve të marra nga miqtë e tyre. Po turistët që kanë ardhur këtu në Tiranë, sa kanë marrë informacion për Tiranën apo për Shqipërinë përpara se të vinin këtu, edhe si rezultoi që të ishte Shqipëria, të ishte ashtu si ata kishin menduar apo të ishte edhe më mirë. Për këto dhe shumë të tjera do të jemi bashkë në rrugët e Tiranës për të pyetur vetë turistët, të cilët nga intervistat e mëparshme kanë qenë shumë të gatshëm për të folur edhe për të qenë shumë të hapur me kamerën e Orës së Tiranës. Përshëndetje dhe nga jeni. Un jam nga Polonia. Është hera juaj e parë në Tiranë? Po, hera e parë. Pse vendosët që të vizitoni Tiranën? Në thelb ne po kërkonim një vend interesant për pushime. Gjetëm fluturimin më të afërt për këtu dhe ja tek jemi. Cilat ishin përshtypjet tuaja për Shqipërinë më parë duke u bazuar nga informacionet që gjenit në Google dhe si është realisht vendi ynë? Kjo është një pyetje e vështirë. Do you have expectation about Albania or not, or what expectation you have? A kishit pritshmëri për Shqipërinë? Çfarë prisnit? I didn't have much expectations first. Unë nuk është se kisha shumë pritshmëri si fillim, por kur mora vesh që edhe pse nuk jeni ende pjesë e Bashkimit Evropian, jeni të hapur për të paguar me euro, na e bëri më të lehtë udhëtimin dhe mendoj se jemi mjaft të kënaqur me vizitën tonë. So it's easier for us and we are quite happy with our visit, I think. Por shohim që është një vend i zhurmshëm, ke mundësi të zhvillosh shumë aktivitete, dhe po, ke një kuzhinë të shkëlqyer. Great cuisine. What specific, let's say, information were you looking for? Çfarë informacione specifike kërkuat në internet përpara se të vinit këtu? First was hotels. Së pari kërkuan për hotele, bujtina, më pas për kuzhinën. Pastaj si të shkosh nga aeroporti në qendër të qytetit. Këto ishin. City center, that's it. Like how did I kam përcaktuar itinerarin tuaj, komentet në internet mbi vendin ton? Not much because jo shumë, sepse ne kemi disa miq që ishin këtu vitin e kaluar dhe më shumë u bazuam tek ata, të cilët ishin shumë të kënaqur, kështu që ishte një vendim i lehtë. Si ju duket Tirana apo edhe Shqipëria në përgjithësi? A keni planifikuar një turne në përgjithë Shqipërinë? Do you like Tirana or Albania and did you plan a tour in Albania? We've got a trip across Albania. Po, ne kemi planifikuar një udhëtim në për Shqipëri. Sot është dita e parë ose e dytë, le të themi. Pra Tirana është ndalesa jonë e parë dhe më pas do të shëtisim përreth. And then we are going for south. Do të shkojmë në jug, në Vlorë, Sarandë dhe më pas do të vizitojmë liçenin e Pogradecit. Ky është plani ynë. And the lake Pogradec. Pogradec, yes. Pogradec, so this is like around Albania. Hello and nga vini? We're from the Netherlands. Nga Holanda. From Netherlands. It is your first time in. Është hera e parë që vini në Tiranë? First time Tirana. Po, hera e parë dhe kemi 15 ditë që jemi në Shqipëri. Kemi shkuar në Gjirokastër, Ksamil, Sarandë, Butrint, Vlorë, Apolloni. Kemi vizituar gjithashtu Himarën, Beratin sigurisht. Apollonia, Apollonia, sorry. Himara, Berat of course. Keni vizituar shumë. Jemi të lodhur dhe kemi nevojë për pushime. Po destinacioni juaj i preferuar nga ato që keni vizituar? From this, for me it was Butrint. Why? Për mua ishte Butrinti sepse më pëlqejnë gjërat e vjetra, rënojat. Natyra është fantastike, gjithçka aty është vërtet e bukur. It's really beautiful. Për mua, Berati ishte qyteti preferuar. Pra aspekti historik i një vendi ka shumë rëndësi për ju? Yes. Okay.
Po, por nuk është më e rëndësishme, mund të them se është një nga arsyet kryesore, prandaj nuk e prisja të më pëlqente Tirana, sepse është shumë e re, por në të vërtet më pëlqen shumë. Ne në fakt bëm një turne dje ku mësuam shumë për qytetin, sot vizituam Bungart. About your information. Did you have any information? Në lidhje me Shqipërinë, a kishe ndonjë informacion përpara se të vinit këtu dhe çfarë keni kërkuar më së shumti në Google? Now we are here. Ne jemi këtu për shkak të kolegut të tij sepse ai ishte këtu vitin e kaluar dhe kishte disa fotografi të mrekullueshme. Ishte ai që na sugjeroi të vim në Shqipëri. Pra, Shqipëria është një mundësi e mirë për të ardhur sërish të sërish? Bota është shumë e madhe. Kështu që ka shumë vende që duhet i shohim, dhe radhën e kishte Shqipëria. Por është me të vërtet një vend i mrekullueshëm për të udhëtuar, jo për të qëndruar në një vend. Mendoj se duhet të udhëtosh për rreth për të parë të gjithë vendin. Njerëzit janë kaq bujar, të kujdesshëm dhe të këndshëm, të ëmbël dhe po më pëlqejnë shumë. Ese cruce de miras que solo las dos personas entienden. Cuando éramos amigos, me parece imposible. Y ahora que nos amamos, mi vida sin ti. Un jam Robi dhe jam nga Belgjika. Belgium, është era e parë që jeni këtu në Tiranë? Po, është era jonë e parë. Kemi mbërritur dje. Sa ditë do të qëndroni? Do të qëndrojmë 3 ditë në Tiranë dhe më pas do të lëvizim me makinë. Keni planifikuar një udhëtim në për Shqipëri? Po, për 2 javë. Cili është destinacioni kryesor që do të vizitoni? Thjesht po udhëtojmë për rreth. Kemi 3 ditë në Tiranë dhe më pas do të shkojmë në Veri, në Theth për të shëtitur malet. Do të shkojmë gjithashtu në Berat dhe më pas në Saran tek Samil për plazh. And then south to Sarandë and Samil to the beaches. Cilat ishin përshtypjet tuaja të para për Shqipërinë përpara se të vinit këtu në bazë të informacioneve që kishit marrë nga Google për Tiranën apo edhe Shqipërinë në përgjithësi? Yeah, just the nice nature, I think, the nice beaches. Dinim për natyrën e bukur, nice plazhet fantastike dhe malet. That's what Kjo është ajo që dinim. A keni kërkuar ndonjë informacion specifik? Yeah, just locations to stay and po, thjesht vende për të qëndruar dhe aktivitete për të bërë në Tiranë. Gjithashtu kërkuam për rrugët ku mund të ecim në veri dhe gjërat të tjera si këto. Si e formësuan itinerarin tuaj këtu komentet e të tjerëve në internet? They were all positive, I think, and ato ishin të gjithë pozitive, do më thënë, thuaj se shumica e tyre. Ndaj dhe ne vendosëm të vim këtu. Pra vlerësimet pozitive vetëm na inkurajojnë të vim. Okay. Do you like Tirana so far? You are here just for one day. Çfarë ju pëlqen më së shumti nga Tirana deri tani, megjithëse keni vetëm një ditë që keni ardhur? Përfundimisht, ne na pëlqen shumë Tirana. Bëm një shëtitje sot rreth qytetit dhe monumenteve kryesore, si dhe shkuam në Bungart. Dhe çfarë gjetë të veçantë atje? Historinë e Shqipërisë, sepse ne nuk e dinim shumë, pra ishte interesante. Arkitektura është diçka tjetër që na bëri përshtypje, si në moskullat e larta, me stile të ndryshme ndërtimi. High towers, different style of building. So that's really stood out as well. Can you recommend some tips or mund t'jepni disa këshilla apo rekomandime për turistët e tjerë të cilët duan ta vizitojnë Tiranën më vonë? Later. I think for now we're just here for like one po, day, so mendoj se është vërtet bukur. People are really friendly, so that's a plus for us. Dhe njerëzit janë vërtet miqësorë. Kjo është një plus sipas nesh. Përshëndetje dhe nga jeni. Unë jam nga New Yorku. Dhe si quheni? Unë quhem Dora. Unë jam Erika dhe jam nga Shqipëria. Bashkë do flasim në Shqip, edhe do më thuash pak lidhjen tënde me vajzën që kemi ngjitur. Shoqja jote, më trego pak. Po, kjo është shoqja ime, jemi bashkë në boarding school. Yeah. Unë kam lindur dhe jam rritur në Greqi. Po, do të them prindërit na kanë mësuar Shqipen dhe ishim shumë të lidhur me kulturën shqiptare, që kur do të them all the time that we grew up. And now we're here, I brought it for vacation. Dhe kemi erdhë të shikojmë Tiranën. Okay. Kemi shkuar në shumë vende në Shqipëri dhe është mahnitur, dhe më thëmë nuk e prisë të ishte kaq bukur. Okay. How many sa ditë të qëndroni këtu? Unë kam qenë këtu për një javë.
Për thuaj se një javë dhe kemi bërë një turne në të gjithë Shqipërinë. Ka qenë i mahnitshëm. Po, ka qenë kaq bukur. Po sa i përket Tiranës, çfarë gjeni të veçantë? Unë mendoj se ka një diversitet me njerëzit. Është gjithashtu shumë interesante të shohësh kulturën e këtij vendi, sepse nuk kam dëgjuar kurrë më parë për Shqipërinë. Por unë mendoj se me të vërtetë ajo që ka më shumë rëndësi është se si njerëzit sillen. Është vërtet interesante. A di ndonjë informacion mbi vendin tonë nga kërkimi që mund të kesh bërë në Google apo edhe nga mikja jote? Like I've heard of it because I from the international boarding school we go to. Kam dëgjuar pak nga shkolla ku shkojmë, sepse aty ka edhe shqiptar të tjerë, por unë nuk e dija se si ishte vendi. Po komente nga turistë të tjerë që e kanë vizituar Shqipërinë. A mundet të shohësh në internet? Në internet on Google about Albania before you were here? Unë pash disa foto se si ishin plazhet dhe gjërat të tjera, por nuk mund të marrësh informacion të mjaftueshëm nga fotot. Pra, është Shqipëria ashtu si e kishit menduar? It's better. Është më mirë. Are you going to return in Albania? Do të rikthehesh sërish në Shqipëri? Yes, with her. Le të themi po, verën që vjen. Next summer. Okay. Pse mendon se Tirana është vend për të vizituar apo dhe Shqipëria? Çfarë shikon ti si më interesante në këtu? Si një shqiptare që nuk jeton në Shqipëri, por jeton jashtë. Shqipëria ka shumë diversitet si shtet, do të thënë mund të gjesh malet, mund të gjesh plazhin, mund të gjesh shumë aktivitete dhe Tirana është një qytet shumë i pasur që nuk e shikon shumë shpesh, do të thënë një kryeqytet që ka rrugë për biçikleta, që është habitur edhe vajzat, do të thënë thot wow, mund të marrim skuter, ka shumë aktivitete, do të thënë çdo ditë kemi një gjë për të re, për të bërë dhe një gjë të re për të mësuar dhe është do të thënë fantastike. Kështu që kthehesh sërish në Tiranë mbase me vajzën që ke shoqë me ndonjë shoqe tjetër apo dikë tjetër? Shoqe të tjera, po. Të tjerë. Për një javë. Ah, do të bëni një grup i madh këtu në Tiranë, dhe do vizitoni sërish diçka? Do vizitojmë prapë Tiranën, do shkojmë deri në Saran, do shkojmë deri në Korçë. Pra, ti po luan rolin e një guide më sa po kuptoj. Okay. Faleminderit shumë. Thank you. Have a nice day. Muchachita, quédate a mi lado con mi chure. Mamá me lo sé.